Pavarësisht interesimit të madh në opinionin sportiv shkodran në lidhje me atë se çfarë do ndodhë me vllaznin e sezonit të ri, deri më tani asnjë lëvizje nuk është bërë, madje kjo situatë prit të vazhdojë deri në fund të muajit qershor. Arsyeja është e thjeshtë: drejtues të lartë të klubit mendojnë të bëjnë një reformë të gjitha strukturës drejtuese, por për të bërë këtë duhet pikë së pari të miratohet lëvizja parë, ajo largimi të këshillit mikqyrës aktual. Kjo gjë prit të ndodhë në mbledhjen e asamblesë së përgjithshme të klubit, që është thirrur nga ana administratorëve gjyrezi për disa ditësh. Në këtë mbledhje, përveç miratimit të pasqyra financiare të vitit të kaluar, do të ketë shumë diskutime edhe në lidhje me të ardhmen e vllaznisë. Gjyrezi vërtet e ka thirrur këtë mbledhje referuar statutit të shoqërisë aksionere, por nuk ka ndërmend të vazhdojë me punën e kryet të klubit. Zëvendësimin e tij ka për detyrë këshilli mikqyrës. Ky aktuali vështirësisht do të bëjë këtë gjë, dhe në fazën kur po flitet për zëvendësimin e tyre, duhet pritur të ndodhë kjo. Vetëm kur të zgjertarizuar këshilli do të nisë pastaj puna, fillimisht me përzgjedhjen e administratorëve të ri, dhe prej tij pastaj do të vinë dhe drejtori sportiv po ashtu edhe trajneri kuçi bluve. E gjithë kjo procedurë shpresohet që të mbyllë brenda muajit qershor, në mënyrë që në ditët e para të korrikut skuadrat të dalin në stërvitje. Natyrisht nuk është vonë, sepse kampionati kategorisë së parë nisi në partë shtatorit dhe ka kohë të mjaftueshme për të përgatitur, por rëndësishme është që sa më parë të hidhen piketët për sezonin e ri futbollistik, sepse Vllaznia ka për detyrë ngritjen në Superligë.